Mira kuintal patate kanë mbetur stok në fshatrat e fushës e Korçës. Ndonë se fermerët që e sigurojnë jetesën nga shitja patateve dhe qepëve, i kanë ulur çmime deri në 7 lek kilogrami, sërish mungojnë blerësit. Më shkoj kostua mua për një dy lymë, 754.000 lek të vjeta, dhe ta 670 leka një kilogram, ta shi leta bëj logarina ju që është ministri financave, a munde ta pranonte po t'ishte vetë në rolin tonaj? Am hedhur 4 morçe 40 kuintal, 160 kuintal kam hedhur përveç këtyre shikon kështu këtu që u kalbën e u bën plej këtu në vend. Bashkëshortët pengu nga Nisha Veci tregojnë se nuk po arrin të shlyejnë edhe kredin që morën për të punuar tokën, si dhe për të blerë një pajisje bujësore. Sa është fitimi jot në 70 lekë qeshe? Jo, nuk ka fitim. Këtu i thonë dashi të marrë ca leka, se patatën posa që dhe me 300 leka nuk e asë një loj fitimi. 74 milion jemi në shtetë me kredi. Ashtë neve njërë peqipës, e njërë peqipës 2 irë në opën 12 milion. Dashi patat janë avuri fare me gjumë. Në Vreshtas, blerësit e vetëm të patateve janë blektorët, që i përdorin ato si ushqim për baktit. Kam prodhuar mbi 1000 kuintal patate. Kam shitur vetëm 60-70 kuintal patate. Vetëm edhe këto për baktit, të tregu nuk shkon se ka erdhur nga jashtë i tërë. Për baktit. Për lopët të, për lopë për dhend. Do t'i ushqeni patatet? Po. Shu dhend me patate? Me patate. Si vjetë s'kan ardhur. Thonë që e gjejnë nga Macedonia se nga vinë. Do t'i jetë në Kanadë. Sa kuintal janë? 250 kuintal. Fermerët e Korçës kërkojnë nga autoritetet marrjen e masave me qëllim që të favorizohet tregtimi i prodhimit vendas dhe jo ai i importit.